Kelmendi po shndërrohet gjithnjë e më shumë në një nga destinacionet turistike më të preferuara në veri të vendit. Bukuritë natyrore, ajri i pastër dhe traditat e ruajtura ndër breza po tërheqin çdo vit një numër gjithnjë e më të madh vizitorësh vendas dhe të huaj. I shtrirë në zemër të Alpeve shqiptare, Kelmendi ofron peisazhe mbresëlënëse, shtigje malore, burime natyrore, si dhe mikpritjen karakteristike të banorëve vendas. Turistët tërhiqen kryesisht nga aktivitetet në natyrë, kulinaria tradicionale dhe bujtinat familjare, të cilat po kthehen në një burim të rëndësishëm të ardhurash për ekonominë lokale. Sezoni turistik nuk ka kënë 100% i mirë, do më thonë, si është kënë mungesë në tonë Shqipëni, nuk e di çka është kënë problemi, por faleminderit Zotit mirë ka kënë. Ka pas njerëz që vizitojnë shumë këtë vend, të huj, ka pas plot edhe shqiptarë të do më thonë Shqipënisë e diasporës, diaspora ka ardhë shumë mirë, do më thonë një knaqësi që vinë në vende vetë, që vinë në këto male, në këto kreshta, këtë natyrë që na ka falë Zoti. Kryesisht t'hujt, prej ka kanë ardhë dhe ça thonë për vend? Evropianë vinë shumë, Gjermania, Suedia, Polonia, Çek, vinë, do më thonë janë shumë knaqun, lanë review shumë të mira në të rrjetet sociale, edhe janë shumë knaqun, edhe presin shi marrë sezoni marrë prapë, shumica. Po, dimni, si ka kënë dimni? Dimni, për fatkeqësi s'ka borë. Në demane nuk ka humë bora, kanë humë dimnat, edhe nuk ka taman turizm dimnor. Unë e kam edhe shkoj në Amerikë, kam në Evropë, por më pëlqen vendi jem. Me mujt me eduku fëmijën me vendin tem. Kam me dy fëmijë punoj këtu. Kam ortakun, ortak e kushin kam kuzhinier prej Malit Zi, edhe ashtë si në vendin tanë. Nuk ka pare sa është, por është jeta më e bukur në vendin tanë se gjithkund tjetër. Por që kemi problem më të madh, kemi problemin e korentit për bizneset, ajo është problemi më i madh. Rrugën e kemi shumë të mirë, gjithçka, por problemi më i madh është i korentit. Megjithatë, pavarësisht zhvillimit të turizmit, Vermoshi, një nga zonat më të frekuentuara turistike të Kelmendit, përballet ende me sfidën e largimit të banorëve. Shpopullimi mbetet një problem shqetësues, veçanërisht për të rinjtë, të cilët po largohen në kërkim të mundësive më të mira ekonomike. Sipas banorëve, shpresa e vetme për të ardhmen e kësaj zone mbetet turizmi. Ata besojnë se zhvillimi i mëtejshëm i tij mund të nxisë rikthimin e të rinjve, të cilët do të investonin në shtëpitë e trashëguara, duke i kthyer ato në bujtina që mirëpresin vizitorë gjatë gjithë vitit. Është në zonën e Vermoshit, qysh në 90 e deri sot, ose ta marrim ma mirë që 90 këtu janë kanë 350 familje, me 1550 banorë, që ishin tanë gjithë autoktonë Vermoshit. Sot, këtu mund të ketë 60 familje, 65, dhe mund të jetë një 195 frymë, banorë që jetojnë. Edhe nga këta nuk është se ka një perspektivë se t'ritë T'ri ka shumë pak. Emigrimi ka arrit dhe aty sa gjynah të lëshojmë, të lëshohet ky vend, por kështu erdhi, kështu erdhi koha, kështu erdhi puna për një jetë ma të mirë, se dihet ajo punë, jo se nuk jetohet në Vermosh, jo se Vermoshi, Vermoshi është veni, një vend shumë i bukur. Është një vend i bukur dhe jo se s'ka t'ardhme, ka t'ardhme për turizm, Me pas mbështetje nga qeveritë qysh në 90-ën, e sidomos në 2000-shin e këtejna, kanë lëviz ma tepër, ma tepër hajtë se po bashkona si, si familje. Ka shkollë, nxënës ka shumë pak, ka mësusa, mësusa shumë të mirë, shkolla shumë e mirë, por nxënësit dihet e vonë se janë, 10 nxënësa janë asë janë. Këtu është një vend për turizëm që pak kush mund ta ketë qysh pjesërisht Kelmeni, po sidomos qysh në grupat e Selës, Lëpush, Vermosh që janë turizmi, por don mbështetjen e qeverive. Një ndikim pozitiv në zhvillimin e turizmit ka pasur dhe mbajtja e hapur e rrugës gjatë sezonit dimëror. Kjo ka bërë të mundur që disa bujtina të qëndrojnë funksionale edhe në muajt e ftohtë, duke u ofruar shërbime turistike dhe duke e kthyer turizmin në një aktivitet gjithnjë e më të qëndrueshëm gjatë gjithë vitit.